Fshati Drobonik të Beratit, që është vetëm 4 km larg qytetit, për dekadash i mungon infrastruktura. Amortizimi i rrugës kryesore që e lidh me 10 fshatrat e tjerë ka penalizuar fermerët, të cilët pranojnë se prodhimet bujqësore nuk u shitën për shkak të vështirësisë së transportit. Kam prurë fadromat, i kam atë 4 ditë fadromat të karburantit poshtë dhe nuk ka zbërë asnjë gjë. Një fshat punojmë neve, gjysmat e prodhimit fshat do t'i marrë makina. Me këtë rrugë që kemi neve. Po të bëj rruga, neve i mbaruar si fshat. Fshati jon ka shumë, ka qershie, ka rrushe, i ka të tëra. Vetëm rruga na mungon se nuk na shitet malli. Me këtë rrugë vetëm dëmje kemi pasur asnjëherë të mira si fshat. Amortizimi makineve, malli vojmë, njerëzit vojmë. Edhe pse kanë bërë kërkesa të vazhdueshme drejtuar pushtetit vendor dhe atij qendror, banorët shprehen se deri tani nuk kanë marrë asnjë përgjigje. Çop është bërë. Sa të cilës turp tik, shtur. Kan ardhur, kan premtuar asgjë. Makinat shkatruan. Gjinkon e monizmit, edhe sot. Se zhvend dor fare. Është premtuar shumë, po asnjë gjë nuk është bërë. Kan ardhur e kanë parë edhe është rrugë nacionale, nuk ka fonte, nuk bëhet çu, nuk bëhet ashtu. Në këtë fshat jetojnë 800 banorë që të ardhurat e pakta i sigurojnë nga shitja e prodhimeve bujqësore e blektorale.